Kryetari nismë social-demokrate Fatmirime ka shprehur hapur indignatën ndaj Albin Kurti, duke akuzuar si kryeministri i cili po e qenë në mënyrë të sigurt Kosovën drejt rënimit. Sipas tij, askush më ministri kreu aktual i qeverisë nuk mund të bënte përpjekjet për të shkatërruar këtë vend. Albin Kurti është duke shkuar në hapa të sigurt të krijimit të një diktature, të rënimit të kritasë që është ndërtuar në këtë vend, po na kthen një farë regjimi që ky popull shumë shpejt ka më e pa, duke tentuar që t'i afusë në dorë të gjitha vet. Një njerëz që përfundimisht do të afusë atë logjikë neokomuniste të kontrollimit të çdo gjëje në këtë vend, ka thënë kryetari. Lime ka patur gjithashtu kritika për kryeministin dhe për situatën në veri të Kosovës. Ai potencoj me së tjerë se jo pjesë e territorit të Kosovës, është më kesë çka qenë më parë. Si mund të jetë mirë veriu, keni probleme me syt? Si është gjendja, të gjithë janë aty, kanë dhe urdhrin e vuçit që të heshtin. Asgjë s'ka ndryshuar, këtë do ta shohim në vazhdim. Shqetësimi im vetëm se çfarë do të ndodhë, dhe kjo çfarë po ndodh këtu është shqetësimi im. Letësia njerëzve për të mashtruar, shtoj më tutje Limaj. Ish-kryeshefi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Mazlum Baraliu, është shprehur skeptik se do të ketë peticion për shkarkimin e kryetarëve të komunave veriore të Kosovës, kjo për shkak të qëllimeve politike që i kanë Kosova dhe Serbia. Kemi përplasje të politikave dhe të qëllimeve. E para është e quajtura shoqëria civile, e cila është në fakt organizuar nga Beogradi, bashkë me listën serbe dhe atë të shoqërisë civile. E dyta është që Beogradi nuk dëshiron realisht të ketë zgjedhje dhe nuk dëshiron që të ketë kthim në institucione sepse më pas duhet i kryej detyrimet për të dyja marrëveshjet. Vuçish me partinë e tij nuk duan të zbatojnë këtë, ashtu si kushtet edhe për asociacionin, për të cilin kanë të njëjtin pretendim, ka thënë ai. Përveç Beogradit për paralim këto zgjedhje nuk dëshirojnë të mbahen as nga qeveria. Me së tjerë është ish-kryeshefi shtoi se këta të fundit nuk janë të interesuar për të harmonizuar marrëdhëniet. Është tjetër fronti i qeverisë që nuk ka treguar interes për zgjedhjet atje dhe është në interesin e saj që këta njerëz të jenë deri në zgjedhjet lokale dhe kur të mbahet në vitin e ardhshëm. Dhe është gjithsesi popullata dikush është i politizuar shumë dhe nuk dëshiron të nënshkruaj që të ketë koordinim. Ka kundërshtime të grupeve të ndryshme të interesit, grupeve të ndryshme politike pas ngjarjes së 24 shtatorit. Tani aty janë krijuar iniciativa politike, iniciativa qytetare dhe është një mishmash që nuk po munden të harmonizohen dhe nuk ka të interesuar të harmonizohen, as më tepër kur qeveria po e sheh që nuk ka hequr sanksionet, ka thënë ai. Kryetarët shqiptar janë vendosur në obitet komunale në veri në fund të majit të vitit të kaluar, hap që ka nxitur protestat e serbëve lokal. Kryeministri Albin Kurti foli në mbledhjen e sotme të qeverisë për arrestimet e qytetarëve të Kosovës në Kufi, ndërsa tha se Petri Dula dhe Nezir Mametaj po mbahen ende në burgjet e Serbisë për pretendime si krime ndaj civileve gjatë luftës. Megjithatë, Petri Dula rezulton të jetë liruar në prill të vitit të kaluar, ndërsa Nezir Mametaj po mbahet ende në burg. Serbia vazhdon të mbajë në paraburgime të dyshtetës së tjerë të Republikës së Kosovës, Petri Dula dhe Nezir Mametaj, tha Kurti në mbledhje. Duket se këtë gabim trashani Kurti e kuptoi më njëherë pasi e lexoi fjalimin që ai kishte përgatitur. Ishte pikërisht ministra drejtësisë Elbulena Haxhiu e cila e korrigjoi këtë pjesë të fjalisë së kryeministrit. Me lejen që para se të nisë fjalën time të bëj një sqarim në raport me fjalën e kryeministrit Kurti, Nezir Mehmetaj po mbahet ende në burgjen e Serbisë, ndërsa sa i përket Petri Dulës, kryeministri më theksoi se i njëjti është liruar, mirëpo në fjalën që i është përgatitur, Dula dhe Mehmetaj janë përfshirë në një tjetër paragraf, tha ajo. Ministria tha se në fjalimin zyrtar të mbledhjes së sotme të qeverisë do të qëndrojë ky version dhe jo ai që lexoi Kurti.